me luftën në Ukrainë, çfarë i tregoi mbar botës Vladimir Putin? What did he show? Yes. He showed that he's not a pushover. He's a strong man. I tregoj gjithë botës se është një burr shteti, një njeri I fortë. The president of Russia. And dhe s'mund të jetë ndryshe kur bëhet fjalë për të qenë urit presidenti I Rusisë. Ai po punon aktualisht për trashëgiminë e tij. Synimi I tij që kur u bë president ishte rindërtimi dhe rikthimi I Rusisë në vendin e lavdishëm që dikur ishte. Ky është një obsesion për të cilin ne nuk mund të flasim.